Vrasja 19 vjeçare Xhulieta Çuni të premten e 8 qershorit në rrugën Don Bosco në Tiranë duket se ka qenë një krim i paralajmëruar të paktën një muaj më parë. Autori që vrau të rend dhe më pas qëlloi veten ishte denoncuar nga viktima për përndjekje në mënyrë të përsëritur. Çështja ishte dërguar në prokurorinë e Tiranës për vlerësim, por ende nuk i dihet se cili ka qenë fati i denoncimit të bërë nga Xhulieta Çuni, e cila tregonte në kallëzimin e bërë në polici se përndjekja kishte nisur pasi i kishte dhënë fund lidhjes me Xhafer Matën. Në komunikatën e policisë të datës 7 maj 2018, thuhet se komisariati nr. 3 ka referuar në prokurorinë e Tiranës denoncimin që 19 vjeçarja kishte bërë ndaj shtetasit Xhafer Mata, i cili i mori jetën një muaj më vonë. Sipas komunikatës, pas marrjes së denoncimit u referuan materialet në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës së parë Tiranë për shtetasin Xhafer Mata 31 vjeç, banues në Tiranë, pasi në mënyrë të përsëritur në kohë e vende të ndryshme ka përndjekur ishte dashurin Xhulieta Çuni 19 vjeçë. Burime zyrtare thonë se autori i krimit të dyfisht që ndodhi mëngjesin e 8 qershorit në rrugën Don Bosco ishte i shoqëruar në komisariatin nr. 3 në Tiranë në datën 8 maj, një ditë pas denoncimit të bërë nga gjimnazistja Xhulieta Çuni, por pas marrjes në pyetje, ai më pas është lënë i lirë, ndërsa prokuroria nuk ishte kërkuar caktimin ndonjë mase sigurie ndaj tij në lidhje me padinë 19 vjeçares për përndjekje. Mësohej se gjatë marrjes në pyetje në komisariatin e policisë Xhafer Mata kishte mohuar të kishte përndjekur gjimnazistën e shkollës Qemal Stafa, ndërsa kishte pranuar se mes tyre kishte një lidhje disa vjeçare. Vetëm 2 javë më vonë, në datën 21 maj 2018, Xhafer Mata e kishte kallëzuar penalisht në polici 19 vjeçaren, duke kërkuar që ajo t'i kthente një sasi monetare në monedhën britanike, pound, të cilën ai pretendonte se ja kishte dhënë të rresë.